Pos familjarëve, civilët e vrarë në Korish e rrethin erdhën t'i kujtojnë edhe zyrtarët e lartë shtetëror. Prezidenti i vendit tashim tha që thasë të rënë të kësajane janë dëshmije drejt për drejt e dhunës sistematike të organizuar nga shteti i Serbisë. Gra, fëmijë e tërës, civilë, shqiptarë, u vrarë në rrethana që i ponoj shteti i Serbisë, në rrethana që i detyruar të largohen nga shtëpitë e tyre. Por për të vrarë të pafajshëm të Korishës dhe jo vetëm, shteti i Kosovës tani do të kërkoj drejtësi. Unë dihe mirë që me në fund, Kuvendi i Republikës e Kosovës ka vendosur të gjithë bashkuar që të lëvizin me nxjerrjen e një rezolute dhe dokumenta tjera pasuese që qartë e dënon gjenocidin e Serbisë të Kryer në Kosovë dhe kërkon nga gjitha instancat ndërkombëtare që në fund të bie drejtësia. Me 13 maj 1999 u krye masakra e tmerrshme nga ushtria dhe policia serbe mbi popullatën e Korishës duke i ndaluar civilët dhe duke vrarë 77 prej tyre.